E nderuara zonjë, ti duhet të jesh e pavarur nga të gjitha krijesat, përveç e mvarur nga Zoti. Martesa është si një lidhje në mes të dy personave. Kjo lidhje mund të ndryshoj, dashuria mund të rritet, është relative, mund të zbehet, por ti nuk mund të parashikon jetën tënde që gjithmonë të jetë e këtill. Prandaj, mund të kalojnë vitet, ndoshta 10, 20, 30 vite, të kesh fëmijë, të jesh nën e mirë, të jesh anvise e mirë, mirë po talentin, ambicijet e tua i ke mbyllur brenda kulmit të shtëpisë. Por me kalimin e kohës, kjo dashuri ndoshta do të zbehet. Ndoshta një ditë do të tretet, do të vdes burri apo ti vet e tjera e tjera. Prandaj, duhet ju gratë, ne gratë në përgjësi, që të jemi krejtësisht të pamvarura nga burri, sepse burri e ka nderë dhe kënaqësi të kujdeset për neve, qoftë edhe nëse është gruaja milionere. Prandaj, janë tri gjëra që ti duhet ti dish, edhe ti veprosh, edhe të kesh kujdes, sepse jetës nuk i dihet. Ato janë, e para, mbaje pasurinë tënde për vete, arin, tokën, trashëgiminë, çka e ke marrë nga baba, apo e ke fitu, mbaje për vete. Nuk je obligative me islam që t'ja japësh burrit. E dyta, krijo gjirollogarinë tënde bankare. E treta, ndihmoj buxhetit familjar vetëm kur ka nevojë. Nëse i ndihmoni burrit tuaj pa nevojë, pastaj mos e akuzoni veten pse burri juaj është dembel, sepse ju vete keni kriju të tillë. Mos harroni, bëni follow, bëni like.